Tani dua të flasim për diçka që e keni diskutuar disa herë datë dëshmisë suaj. Promovimi i shoqërisë multietnike në Kosovë. Dhe është një fushë konkrete për të cilën dua t'ju bëj pyetje. Ku është Lugina e Preshevës? Përgjigje: Lugina e Preshevës është në pjesën e ish Jugosllavisë në Serbi. Pyetje: kjo ka qenë një zonë delikate pas luftës apo jo? Përgjigje: po. Pyetje: pse? Përgjigje: ka pasur një popullsi të konsiderueshme shqiptarësh në këtë zonë që ndodhet në Serbi. Pyetje: shqiptarët e Kosovës e quajnë Preshevën territor shqiptar ku shqiptarët kanë të drejtën të jetojnë. Sigurisht deklaratat të tilla i rrezikonin marrëdhëniet mes serbëve dhe shqiptarëve në Kosovë. Përgjigje: po. Pyetje: po ashtu shqiptarët e Kosovës shpreheshin se dhuna në Luginën e Preshevës nuk duhet toleruar dhe ishte e rrezikshme asaj kohe sepse kjo zonë ishte pjesë e Serbisë. Kështu? Përgjigje: ma bëni edhe një herë pyetjen, ju lutem. Pyetje: pra, edhe shqiptarët e Kosovës bënin thirrje se nuk duhej toleruar dhuna në Luginën e Preshevës, por kjo ishte e rrezikshme të thuaj asaj kohe sepse kjo zonë është në Serbi. Përgjigje: nuk jam e sigurt a ishte e rrezikshme. Ata kishin të drejtën e tyre të shpreheshin, të flisnin për ndikimin e masave serbe ndaj shqiptarëve në një territor fëqinj. General, ndërkohë që presim materialin, dëshiroj t'ju pyes, a një person me emrin Klaus Leinhardt? Përgjigje: po. Pyetje: kush ishte? Përgjigje: ishte personi që zvendësoi Mike Jackson në KFOR. Pyetje: ju keni punuar me të në cilësinë e tij si komandant i KFOR-it apo jo? Përgjigje: po. Pyetje: ai ka mbajtur shënime që ne i kemi përkthyer, edhe ka një shënim i 10 marsit 2000 ku përmendeni dhe ju. Dhe dua t'ua tregoj dhe më pas ju bëj një pyetje. Now, General, before I start... General, përpara se t'ua lexoj, a është shumë i vogël për ju? Përgjigje: jo, mund ta lexoj. Generali Reinhardt këtu flet për Hashim Thacin, në një konferencë për Luginën e Preshevës dhe thotë si në vijim. Ai fillon: mesazhi im është i shkurtër, jam shumë i shqetësuar për ngjarjet e fundit në Luginën e Preshevës. Situata në kufi mes Kosovës dhe Luginës së Preshevës mund të përshkallëzojë shumë shpejt dhe të krijojë një konflikt që do të ndikojë në të gjithë rajonin. Kjo nuk është në interesin e popullatës, të KFOR-it apo të komunitetit ndërkombëtar. Prandaj ne e dënojmë përdorimin e dhunës në këtë zonë. Kalojmë në faqen tjetër që të shohim Hashim Thacin çfarë ka thënë në të njëjtën konferencë për shtyp. Thaci ka një pikpamje krejt të ndryshme. Ai akuzon palën serbe se ka rifilluar genocidin edhe dëbimin e personave. Ai shpjegon situatën e refugjatëve që ka parë dhe pretendon se ata atyre është dashur të kalojnë në këmbë përmes bjeshkave me sendet e tyre të fundit. Mbas ai ka qenë në një film tjetër nga imi, ai flet më pas për vuajtjet e shqiptarëve që janë përsekutuar, që nuk janë më të gatshëm të pranojnë këto gjëra. Edhe nuk tha asnjë fjalë që ai distancohet nga UÇMBP-ja, nuk tha asnjë fjalë për sigurinë, por përkundrazi tha të kundërtën, dha deklarata të rreme dhe bëri propagandë. Unë jam shumë i zemëruar që nuk mund të ndërhyj tani përpara kamerave që po na xhirojnë. Sapo dal nga dhoma, unë e ballafaqoj Thacin, ai është krejt i befasuar, më le fare pa fjalë, dhe unë i thash që tradhtove besimin tim. Ai pretendon se foli si një politikan i shqiptarëve të Kosovës dhe i thash që nuk do të bëj më asnjë konferencë të ngjashme me ju, të tillë dhe do ta kufizoj deri në minimum bashkëpunimin me ju. Kjo nuk duket se bezdis Thacin. Ai ka bërë pikat e veta kombëtare në thonjza dhe ai pret të sigurojë miratimin e popullatës shqiptare. Më pas marsakër dhe i thash
që më kanë zhgënjur thellësisht, ata që më kanë zhgënjur thellësisht dhe nuk do dal më asnjëherë me të përpara mikrofonëve, sepse ky person nuk duhet besuar. General Leclerc po ashtu është i natosur, pasi e Thatchi aty i kishte premtuar diçka krejt të ndryshme. General, i kujtohet kjo ngjarje që ka përshkruar generali Reinhardt? Përgjigje, po më kujtohet kjo ngjarje. Pyetje. Përshkrimi i generalit Reinhardt, me sa ju kujtohet ju, është i saktë? Përgjigje. Unë kam qenë personalisht atje dhe nuk e di çfarë ka ndodhur, por unë e di që ishte një situatë ku bëi një kalim i UÇK-s nga një organizatë ushtarake dhe rezistence në një person që kërkonte të siguronte të ardhmen politike për veten e për vendin e tij të Kosovës. Ne ishim me fat, nëse më leni ta shpjegoj, që kishim Ibrahim Rugovën që priste dhe ishte një lëvizje politike që ishte e shtrirë në gjithë Kosovën në fakt kur kemi hyrë ne. Dhe kjo lëvizje politike u rishfaq me Partinë Liberale Demokratike të Kosovës dhe me Ibrahim Rugovën, si me sa më kujtohet. Pra, Thatchi ka pasur pikpamje të tjera dhe ka ndjekur një kaos tjetër. Por unë kam lexuar që ka pasur dhunë ndaj shqiptarëve në luginën e Preshevës. Këtë më kujtohet që kam lexuar. Pyetje, faleminderit. Prokurori, faleminderit dhe mund të hiqni dokumentin nga ekrani. General will turn it. Në general, të flasim pak për takimet që keni pasur me UÇK-n, por fillimisht të flasim në vija të përgjithshme lidhur me informacionin që kishit marrë prej tyre. Nga fillimi i 98-s dhe deri në fundin e fushatës ajrore, sa herë keni shkuar në Kosovë? Përgjigje. Do duhet të shikoja shënimet e mia për të përgjigjur. Pyetje. Nuk përmendën fare këto vizita në librin tuaj. Pra, a keni shkuar në Kosovë gjithë kësaj periudhe kohore? A ju kujtohet? Përgjigje, para fushatës ajrore nuk kam qenë në Kosovë, nuk e kam vizituar Kosovën. Ka qenë pjesë e Serbisë. Nuk mendoja se do më mirë prisnin atje. Kisha folur me generalit serb, si kur se u a thash, në fund të tetorit të 1998-s. Në 99-ën filluan fushatën ajrore, kështu që sigurisht që nuk do shkoja atje mes masakrës së Reçakut e fundit të fushatës ajrore. Nuk e di sa herë kam vizituar Kosovën pas fushatës ajrore. Prokurori në fakt ju përgjigjet pyetjes time. A është e vërtet që veprimet e para të UÇK-s prej Komitetit Ndërkombëtar konsideroheshin si veprime terroriste? Përgjigje. Ka pasur diskutime lidhur me këtë pikë. Më kujtohet që ambasadori Gallbard e ka thirrur familjen Jashari familje terroristësh, por për këto u qortua nga udhëheqja amerikane dhe deklarata e tij u tërhoq dhe u korrigjua. Pyetje. Në rregull. Shohim materialin SPOE 00 406262 deri në 00406262. Generali Leclerc, kjo është një intervistë që mendohet se keni dhënë ju më 9 mars 1998, pas vrasjes së Jasharëve. Following. Thoni së në vi. E dënojmë dhunën kundër personave që kanë shprehur orientimet e tyre politike në mënyrë jo të dhunshme. Po ashtu dënojmë metoda terroriste që po përdoren për të realizuar objektiva të caktuara. Pra dhe ju vetë jeni një prej personave që e keni lidhur veprimet që po ndodhin asaj kohe në Kosovë me veprime terroriste, apo jo? Përgjigje. Metoda terroriste kam dënuar unë. Pyetje. NATO-ja nuk ishte në gjendje të komunikonte drejt për së drejti me UÇK-n gjatë fushatës ajrore sepse ata etiketoheshin si terroristë, apo jo?
etiketimi si terrorist për UÇK-n, në fakt, fillimisht, kishte dalë në komunitetin ndërkombëtar sepse nuk deshën t'u jepnin armë apo jo. Përgjigje, unë nuk jam e sigurt çfarë ka ndodhur. Dhe unë nuk e di se si janë armatosur ata. Pyetje, a nuk është e vërtet që të armatosje UÇK do të ishte në kundërshtim me kushtet e Rambujes, në kundërshtim me atë që kishte rënë dakord komuniteti ndërkombëtar dhe ju personalisht? Përgjigje, UÇK-ja e nënshkroi marrëveshjen e Rambujes, por besoj se ka pasur janë bërë dhe rekrutime, kanë siguruar dhe armatime, pasi është nënshkruar marrëveshja e Rambujes, sepse pala serbe refuzoi ta nënshkruante edhe filloi konfliktin. Nuk kam marrë ndonjëherë detajet të asaj që ka ndodhur,